Digja e mbeturinave afër zonave të banuara nuk është një fenomen i panjohur për dursakët. Pranë redaksisë së televizionit Adrianet kam rritur një video e cila tregon praninë e këtij fenomeni. Për banorët e zonës së Ishkënetës, këmbana e alarmit ka rënë prej kohësh. Digja e mbeturinave në këtë zonë ndodhet çdo ditë. Shihet vështirë. Çdo ditë në zjarmin edhe këto nuk rrehet pritimit. Nëse frenë era, shkora ndej. Nëse frenë veriu, vjen ndej. Ka herë, ka herë, vinë në orën, ditë natë, vinë e zinë. Ky ka se darë, që zonë, ku me shkuhet? Ne së përdojnë dhe dimunë, së përdojnë mjashtë. Tymi është që hynë në pjesë e trupit tonë, se s'ka ku vetë tymi. Kjo këtu ndodhë për ditë atë digjen këtu. Edhe këtu kanë arru shumë heqë, e kanë fotografuar kanal, e kanë thamë, do e bojmë, po gjëtë tani nuk ka pa dorë zgjidhje. Zguzojmë dalim do të me fmit, ti nëzirë mas në borë, se gjithë tymi, mbeturinat, të hapim dritare, të aerosim asë gjë, nuk diskutohet. Si po shikoni vetë. Kjo është e përditshme, si sa herë. Është e përditshme. Nuk them, kanë dhe njerëzit faje, se nuk përtojnë shkojnë deri andej, ja. Por diçka duhet bëjmë. Bashkia duhet reagoj. Njerëzit duhet vinë shikojnë. Unë jam një mjek veteriner dhe e njoh mirë ç'është kjo ekologji për këtë komb, për këtë popull që e vret ujrat e zeza, pislleqet, zjarret, mbeturina. Ska lloj-lloj, domethënë kafshë të ngordura. Këtu vinë mbetjet urbane, të gjitha transmetohen këtë. Dhe bashkia, siç e patë edhe videon, pranojnë që neve i vëmë sepse nuk kemi mundësi që të heqim dot. Të gjitha organizmi i njeriu i merr nëpërmjet ajrit, nëpërmjet kontakteve të këtyre dhe gjitha dëmtojnë organizmin e brendshëm të azhur, frymarrjen dhe mikrobet cilin shkaktojnë sëmundje. Në aparatin e frymarrjes, në aparatin tretës dhe të gjitha këto transmetohen në sistemin trupor bioimuniteti dhe ky komp nuk mund të rrojë dot me këtë gjendje që ka. Apeli këtyre banorëve drejtohet kryeministrit të vendit dhe të gjithë institucioneve përgjegjëse që të reagojnë më njëherë për të dhënë zgjidhje kësaj ndotjeje që ata emërtojnë bombë bakteriologjike. I bëj thirrje edhe një herë kryeministrit. Gjithë instancave shtetërore, Blendi Klosi që sa herë vetë për një të huaj rri me ditë me natë që thotë do bëj, thotë do japë bën intervista, thotë që si të shpëtojmë se në ka erdu një në usmur një i huaj, kurse shqiptarët vdesin. Kur në lotë zjarë mi këto, janë bëhatë tonë. Problematika që mbarë të kjo zonë është të shtrirë në ko, ndërsa numri aktuali banorve është mbi 60.000. Dotja në të gjitha psirën është alarmante, duke kërcënuar seriozisht jetën e këtyre familjeve në çdo kohë, jo vetëm gjatë periudhës së COVID-19.